Jemi tani në këndin e bisedës nderuar teleshikues, do flasim për programet e KAEF-it, arritjet e Kosovës në arsimin e lartë dhe ne të gjithë e dim pak a shumë të arriturat e këtij programi. Jemi këtu me Pffeifer që është themeluesi i KAEF-it. Mirëmëngjesi, good morning, mirë se keni ardhur në studio. Nice to be here. Dhe është Jeta Zagragja me ne që është udhëheqëse e bordit KAEF-it. Mirëmëngjesi Jeta, mirë se ke ardhur. Në këtë rast edhe do të na ndihmosh me përkthimin për zotin Del. Faleminderit shumë. Edhe dim edhe për KAEF-in se flasim shumë shpesh në studion e programit të mëngjesit, promovojmë edhe, si më thonë, përçojmë informacione duhur tek shikuesit atë sa ka nevojë mundësi, po do doja të flisnim me zotin Pffeifer edhe për diçka tjetër. Është shef i misionit të USAID-it në Kosovë, apo jo, i misionit, si më thonë, të parë në vendin tonë. Edhe nuk bën pa u përmend kjo, se sigurisht shikuesit e mbajnë mend, ata që kanë një moshë pak më të madhe e mbajnë mend edhe nga ajo pozitë. Si është të kthehesh në Kosovë po tashmë për qëllime të tjera? They know about Kiev and we'll talk about Kiev, but you've been the first director mission of USAID. Then the audience probably knows you. How is it being back to Kosovo for the other reasons? I'm accused by my wife when I tell her I'm going to Kosovo that you're going home. And I feel like I come home when I come here. I have many friends. A lot of people know me who I have to apologize. I don't always remember their names. But it really has become a second home for me. Kur ti tregoj gruas time që po shkoj në Kosovë bëhet e dyshim kur ti them që po shkoj në shtëpi. Kam shumë shok, nuk ju kujtoj gjithëve emrat, po ndihem mirë të kthehem. Çka mani mend nga ajo periudhë kohore, nga ato vitet e para? Ka qenë një periudhë e vështirë për gjithë ne apo jo? What do you remember from the first years? It was a difficult time for all. It was a difficult time for Kosovars. For me, it was an exciting time. I arrived here in June 1999. The Serbs were still leaving town. I remember being downtown where the gathering of people who had been hiding in their apartments were celebrating, but the MUP was just around the corner, still with their guns in their hands. But from then, things moved fast, and the international community swarmed in here to help out, but the Kosovars were helping themselves as fast as the internationals were helping them. Ka qenë kohë e vështirë, po për mu kam qenë i gëzuar, nga zëllyer të jem këto. Sërbët kam arrit në qershor të vitit 1999. Sërbët vetëm po lirojshin Kosovën atëherë. Komuniteti ndërkombëtar ka ndihmu Kosovën, por kosovarët i kanë ndihmu më shumë vetvetes. I was not the first director, I was actually the second director. Okay. I came for 5 months initially to set up the USAID mission, and then I left and went to work in Brussels for 2 years at the US mission to the European Union. Në fakt nuk kam qenë drejtori i parë i USAID-it, kam qenë i dyti, kam ardhur në herën e parë për 5 muaj me themelu misionin, pastaj e kam lënë Kosovën, kam qenë në Bruksel për 2 vite dhe pastaj jam këtu. It was 2 years of dialogue. 2 vite dialog. Kështu që na keni përcjell rritën në këto 21 vjet të Kosovës apo jo? So you followed the growth of Kosovo in this 21 Sigurisht, years. lidhja me Kosovën është e kahershme, është e gjatë dhe është e bukur padyshim, prandaj edhe kthehet në Kosovë për të disatën herë, pothuajse çdo vit edhe për KAEF-in. A mund na thuani më gjithësisht planet e KAEF-it, si po shkon puna, çfarë jeni aktualisht duke bërë? Edhe është themeluesi i KAEF-it apo jo? Po, Del është themeluesi i KAEF-it. Po mundesh më KAEF është themelu prej Del me rastin e shitjes bankës amerikane në vitin 2004, prej të cilës ka mbetur një fond prej 7.8 milion që Del ka negociuar atëherë që në vend se të kthehet në thesarin amerikan të investohet në një fond për edukim për Kosovën. Prej atëherë ai fond është investu në Amerikë, në instrumente të ndryshme financiare, dhe është rrit në parafërsisht 15 milion, shumë e cila është investuar gjitha në shkollimin e kosovarëve në nivelin master. Deri më tash kemi dërguar në bursa 106 persona, gjithë në studime në universitetet më të mira amerikane. Disa prej cilëve sot I kemi në për pozita kyçe apo jo? Të shumica, domethënë 98% janë të kthyer, përveç disave që shërbejnë në ambasadat Kosovës ose në
Fondi ndërkombëtar monetar, po të gjithë janë fundim kthy. të vendit janë. Është prej tyne kemi pas ministra, kemi ministra tash, cilët janë bursista të KAEF-it, gjithashtu udhëheqës të bizneseve që po krijojnë edhe punë për tjerë kosovarë, pjesëtar të shoqërisë civile, pak a shumë në të gjitha pozitat kyçen vend. Po më interesant të ndalemi te ky moment, se është interesant. Pse vendoset zoti Pffeifer që ato fondet mos ktheheshin në thesarin amerikan, siç po na shpjegon edhe Jeta, po të shkonin për shkollimin e kosovarëve të ri, apo jo? E konsideronit edhe këtë një mision edhe tuaj personalisht, edhe si më thonë që i duhet Kosovës, i duhet vendit atëherë një energji, një frymë e re. Why did you decide that the money that came out of the selling of the American bank, the 7.8, to be invested in the fund instead of going back to the treasury? Did you see that as an investment, as a new energy for Kosovo? Was it that another mission, a personal or a professional mission? It was both personal and professional. I had the idea that this money could be used to contribute to the future of Kosovo. And I asked Washington and was surprised at the quick answer I got saying, yes, keep it. And we came up with the concept of this program, which has been highly successful and very proud of it. If I've had any legacy of my 45 years of working in development, this is the one that I'm most proud of. Po, ka qenë mision personal dhe profesional, në atë kohë kam pyet Washingtonin dhe jam befasu për përgjigjen e shpejt po, që mundesh me mbajt dhe me investu. Prej gjithë punës teme 45 vjeçare në zhvillim, kjo është puna mas shumte, që jam krenar mas shumte me investimin në zhvillim. Okej. Sot i takoni ata ish bursist, i takoni edhe në pozitat e tjera për shembull, e përmendi Jeta që janë në pozita kyçe ndoshta në shtetin e Kosovës, qoftë si ministra, qoftë si deputet, qoftë në organizata të ndryshme. Si ndjeni kur i takoni ata? Për cilët ju keni kontribuar në ngritjen e tyre? How do you feel when you meet alumni that are now ministers and in the top positions? How do you feel that knowing that you've contributed in their professional growth? I have to admit, I feel very proud, very pleased that these people have developed the way they have. I recently attended the Independence Day celebrations for Kosovo in Paris, and I didn't know many people at this place except the ambassador and a few others. But one young lady came up to me and started talking and said, Mr. Pfeiffer, you may not remember, but I'm one of the CAFE fellows. And we started talking, and she said, I'm the Deputy Minister of Culture in Albania right now. And I said, that's very good, but we did this program so you would work in Kosovo, so I hope you're going to come back. And actually, I got a message last week that she is coming back, so they do come back. And but I have to say that the discussion with her just left me flabbergasted that she's in her early 30s, and she's so confident and so well aware of what her role has been and how she can contribute. Ndihem shumë mirë, duhet ta pranoj që ndihem shumë krenar për këtë arritje. Rishtazi kam takuar një vajzë në festën e pavarësisë Kosovës në Paris, e cila mu ofrua dhe më tha mundesh mos më kujtosh kush jam, por unë kam qenë bursiste e KAEF-it, edhe tash jam zavendës ministre e kulturës në Shqipëri. Deli ju është përgjigjur që bursën e keni marrë që të kontribuani në Kosovë, ju në Shqipëri. Mirë po, në fakt, ajo ka kontribu në Kosovë dhe tash po kthehet përsëri të vazhdoj kontributin në Kosovë. Qartë, meqense natyrisht ndihet krenar, çfarë do doni të ndryshonit për të mirë, meqense jeni edhe themeluesi i KAEF-it, zotëri Del, edhe çfarë prisni që në të ardhmen të ndodhi me KAEF-in? You're proud. Well, what are your expectations for the changes to happen in the KF program in the future? Well, first, when I had the idea of KF, it was to develop the future leaders of Kosovo. And I didn't expect to be still around seeing those future leaders move into positions of authority and responsibility. So it's very encouraging to me, but the job is not done. I have always seen Kosovo as a country which has a lot of odds against it, but a lot of potential. And I tell friends now that I see it as the potential Singapore of Europe. It's a small country with a small territory, but it has a resource which can turn it into a powerhouse, and that resource are the young people with brains. Very smart people here, very dedicated, very committed to their own country. And we've been trying to look at ways to extend the KF program and expand it in such a way that we can do even more in the future to contribute to this growth
of the economy here and the growth of democracy. Right now, as an American, I'm a little concerned about my own country's democracy, but I believe in democracy as the best form of government everywhere, and I think it's the one that Kosovo is going to grow and become a model for. Okay, Jeta, për mbledhjen e së mundësh apo? I will have to summarize. I'm sorry. That's okay. Keni investuar shumë, prandaj janë kastmeqeve dhe bojnë mend. We're having these conversations. Po kemi këto bisedime edhe në këtë javë dhe në vazhdimsi me Delin, kështu që pak a shumë e dim çka po flasim. Punën që e kemi arritur deri tash është shumë inkurajuese, mirë po puna nuk ka përfundu këto. Plani i KAEF-it është fillu që të shkolloj personat kuadrën më të ngritura të vendit që udhëheqin Kosovën. Plani i ardhshëm i Kosovës është që të vazhdoj me KAEF-in që Kosova të bëhet si Singapuri i Evropës. Po thotë që këto mundësi ka? Që ato mundësi ka, duke marrë parasysh hapësirën, pozitën gjeografike dhe posaçërisht të rinjt në Kosovë, që numrin e madh të rinjve në Kosovë. Kjo besoj thellë në demokraci, edhe besoj që në atë zhvillim demokratik do të mundem edhe të zhvillojmë kuadrët e reja. A ke një lutje për Delin, zotin Del, që të vijë edhe të na mbajë ligjërata për motivimin, se po na motivon shumë? Can you come in and give us some motivational speeches because you're motivating us? I always try to motivate. Gjithmonë provojmë. Është shumë e rëndësishme dhe neve na intereson shumë opinioni i njerëzve të huaj që ftojmë në studio, i personaliteteve të ndryshme që ftojmë në studio dhe pothuajse të gjithë kanë të njëjtin mendim që Kosova ka një potencial njerëzor të pa diskutueshëm, të rinjt janë të mençur, janë shumë kreativ dhe janë të ditur natyrisht në fushat të caktuara dhe janë një potencial i mirë për Kosovën, se nuk e di se sa di Kosova ta shfrytëzoj këtë potencial. Vazhdon të mendoj edhe zoti Del kështu dhe çfarë do duhet të bëni më tepër për t'i motivuar këta të rinj që të vazhdojnë të punojnë, edhe mos shkollojnë jashtë, por të punojnë në vendin e tyre dhe ta duan vendin e tyre, njëjtë si të rinjt në Amerikë që duan vendin e tyre? Ja, vështirësove edhe ti punën. Jo. Thjesht mësoja, Jeta. From a lot of personalities that we have in the studio that are foreign, they are all very hopeful of Kosovo and Kosovo youth especially as the biggest asset of the country. How do you feel, is Kosovo really utilizing the youth? What should Kosovo do to make them love their country more, like Americans love America? What can we do so that Kosovars stay and come back, even if they go abroad and study, come back to work in Kosovo? Well, I'm not sure how you can enhance on that because everyone's very pro-Kosovo now. They are proud of being Kosovar. They're proud of being in a country which has been struggling. They are a little concerned about the lack of opportunity to realize their potential. And that's the important thing, is to get the citizens contributing to the efforts by the government and by the private sector to create an economy here which creates jobs and can make people wealthier over time. It's a long haul, but it's worth. It's better that way than being rich and not having to do anything. We wouldn't know that. Shumica kosovarëve janë shumë krenar që janë kosovarë dhe janë të lumtur me qenë këto, mirë po qeveri du të bashkohen punën e qeverisë dhe të sektorit privat që të krijojmë një ekonomi më të qëndrueshme, që të gjithë të kenë punë dhe të kenë çka të bëjnë. Nuk është mas mirë të jesh i pasur e mos kesh çka të bësh. Në fakt, a flasim edhe për të sotmen e KAEF-it. Domethënë ka pasur një vazhdimsi KAEF-i, ka pasur shumë student që kanë kryer nivele të ndryshme, drejtime të ndryshme nëpër universitetet më prestigjioze në Amerikë. A ka pasur në një moment kur ka qenë më në vështirësi ta zëm KAEF-i për shkak të mungesës së fondeve dhe çfarë bëni ju vazhdimisht që të thithni fonde sa më shumë, në mënyrë që rrjedhimisht të ketë më shumë mundësi për dërguar më shumë tri? Po, deri tash kemi pas me gjithat një fond më të balancuar, që kemi pas mundësi të planifikojmë në afat më të gjatë për studimet e më shumë kosovarëve. Në këtë moment e tanishmja e KAEF-it është aty ku e përmendi, ku jemi në vështirësi të gjejmë fonde të mjaftueshme, që të sigurojmë që programi ka me pas vazhdimsi edhe për shumë vite me radhë, sepse me të vërtet Kosova para 20 vite ka pas një luftë
tjetër edhe sot e ka një luftë të zhvillimit ekonomik edhe të edukimit të resurseve vendore që të ta shtyjnë Kosovën përpara pa qenë i varur në asistencën ndërkombëtare dhe kemi nevojë të bëjmë ekspert prej jashtë për të zhvillojmë ekspertët tonë. Prandaj me KAEF-in jemi duke në vazhdimsi duke u munduar të thithim fonde prej sektorit privat, i cili ndoshta më shumë ti përfiton kur të kthehen sepse shumica e bursistëve kthehen të punojnë në sektorin privat. Mirë po së fundi kemi filluar edhe disa bisedime me qeverinë, ndoshta në vitin e fundit. Kemi kriju një propozim i cili parasheh krijimin e fondit sovran për edukim për Kosovën, diçka që është një vazhdimsi edhe program shumë i zgjeruar i KAEF-it në fusha të tjera, që mbulon nevojat e edukimit në të gjitha nivelet e arsimit në Kosovë, jo vetëm master e tutje. Prandaj jemi shumë të entuziazmuar edhe optimist që kjo qeveri me të vërtetë kupton rëndësinë e edukimit në Kosovë, kupton rëndësinë e zhvillimit të kapaciteteve në Kosovë dhe pe sheh punën deri më tash edhe impaktin që është bërë prej studentave të cilët janë kthyer në Kosovë. Prandaj jemi në rrugë të duhur të mpëmduket. Jeta, ju keni qenë bursiste e KAEF-it? Unë kam qenë bursiste. E ke prekur atë përvojë dhe tashmë je përgatitur, se duke qenë se flet nga brenda i gjitha ato që ke përjetuar. Unë sigurisht sikur shumica e bursistëve krijojnë një përvojë profesionale para se të shkojnë në KAEF, mirë po ajo është absolutisht një boost, një shtytje shumë e madhe në zhvillimin e karrierës e personit, kështu që kur jam kthy, veç kam pas qasje tjetër, më thonë shumë më e përgatitur për tregun e punës, tash udhëheqi një kompani që punsojmë 90 persona në teknologji, e shërbejmë tregun amerikan, kemi mundësi të ofrojmë Po të mos ishte KAEF-i nuk do të ishte ti aty ku je. Nuk do të ishte as kompania. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Sepse edhe këtu lidhje i kemi bërë gjatë studimeve atje që me i pru investorët në Kosovë dhe tash kemi mundësi të shkrijojmë. Tazëm nga puna jote 90 Zoti Del, Jeta është një bursiste e suksesshme e KAEF-it. Ja ku është sot. Edhe të tjerë i pret po e njëjta gjë pothuajse, një vend si vazhdimsi Alket. Çfarë duhet bëjnë edhe institucionet mbase se e di që jemi keq me kohën apo që ta mbajmë gjallë KAEF-in apo? What should the institutions do to keep the KAEF alive? Just briefly, because we don't have too much time. Which institutions? Institucionet e Kosovës që thjesht i ndajnë fondet që KAEF-i të ketë vazhdimsi. Well, we've been talking to all ministries since last summer and to all heads of political parties and to private sector representatives about an idea that we have for the future. But you may have to have another program to talk to us about that because it's fairly complex what we're proposing. It's a variation on KAEF, a much broader, longer term and permanent effort to create the human resources in Kosovo that's going to be needed for the modern economy. Si që thash gjatë kësaj jave dhe prej verës të kalume kemi taku gjithë ministrat dhe udhëheqësit e gjitha partive të Kosovës që të shtyjmë përpara propozimin për vazhdimin e KAEF-it. Mund të keni nevojë të zhvilloni një emision të ndarë që të flasim për programin në tërësisë, për rëndësinë dhe kompleksitetin e tij. Mirë po kontributin po e kërkojmë edhe po e bisedojmë edhe gjatë kësaj jave. Nuk po e lë pyetjen të më digjet, domethënë. Në fund fare të kësaj interviste, deshëm të thonim zoti Del që Jeta është një shembull i mirë. Edhe është femër, dhe është bursiste, dhe është sot një menaxhere e suksesshme. Të tillë pret edhe bursistët e tjerë të KAEF-it, e tillë karrierë, e tillë jetë profesionale e shëndetshme. I have to talk about myself. Jeta is a successful scholar and manager, a successful manager today. And it's a female, it's a woman. Is this the future that expects other potential alumni from KAEF? I would hope so. We've had great success in applicants from women. They're doing very well. A e mrija jetë? Jo. Jo, okej, se unë e i pota fajt. Could you repeat that for me, please?
I'll write it out for you inside. Është shumë mirë që e kemi jetën dhe të tillë i pretë dhe të tjerë bursista. Unë fakti kam edhe një merak për një gjysmytje nëse a mlejohet. Jo hiç lejohet. Është më rëndësishme. Duke qenë se është ndër të parët që ka sjellur misionin e USAID-it në Kosovë. Po kthehemi te Gjeneza, sot jemi në një proces të tillë politik ku po diskutohet nëse nuk bëhet ai versioni i parë që eventualisht mund të tërhiqet USAID-i edhe sfidat e mijëvjeçare të fonde milionëshe amerikane. A ju frikson kjo? Që mund të ndodhi diçka tjetër, nuk e di nëse është i familiarizuar me këto çështje politike, po. Being the first director of USAID, or the second, as you said, going back to the core, now that we're talking that USAID might retract the funding from Kosovo, does that fact scare you if you're familiar with the recent political events? It disappoints me. It doesn't scare me because I don't think USAID is giving very much money right now. They have some important programs, of course, which should continue. I don't think the US should be playing the game of saying we're going to pull back because you're not doing what we're telling you. In fact, my advice to the government for many years now has been it's time for you to assert yourself as an independent country. You have to take your positions and you have to carry through. And it's not the donor's role, whether it's USAID or the European Union or individual countries anywhere, to tell you what to do, consult with you, advise you, help you, but not tell you what to do. They have to accept that you have your own priorities, your own policies, and your own objectives. I'll get fired for that if I were working, but but you're retired. Nuk më frikson, po më dëshpëron, sepse Kosova nuk duhet të më vjen keq që qeveria amerikane po bën presione që nëse nuk bëhet si po thojnë ata do të tërhiqen. Nuk mendoj që ata janë tu dhënë edhe aq shumë fonde për zhvillimin e Kosovës, mirë po ka disa vite që unë e këshilloj qeverinë e Kosovës që të marrin vetë timonin e zhvillimit si në vend i pavarur dhe të marrin këshill, mirë po jo t'i tregojnë komunitetin ndërkombëtar çka duhet të bëjnë me zhvillimin e Kosovës. Jemi vend i pavarur dhe sovran dhe duhet vetë të udhëheqim. Le të shpresojmë të jetë kështu, por ne duhet gjithsesi të tregojmë të kujdesshëm në këtë aspekt, sepse duke që pas një arsimim dhe edukim të mirë, mund të prodhojmë edhe lider të mirë, pastaj edhe në fushat e mendojnë me kokat e veta. Menaxhojnë mirë dhe me shtetin që e kemi ndërtuar. Faleminderit shumë që ishit në studio. Faleminderit. Jurojmë shumë suksese. Edhe faleminderit edhe shqip. Nuk e di nëse shkoj pa u vret. Edhe faleminderit për motivimin. Të nderuar televizionistë, do të shkëputemi tutje për pak momente publicitet, pastaj rikthehemi me të tjera tema, po këtu në Mëngjesit. Qëndroni aty.